Përshëndetje mesh të emisionit Familia Jon. Çdo ditë të vitit kemi qenë bashkë me familia jon, në familje të ndryshme kemi sjellur sukseset të ndryshme të qytetarëve të Kosovës. Jemi fokusuar shumë gjatë 2023-s tek gratë e zonja. Kemi sjellur rrëfime të zonjave që nisën nga zeroja pa përkrajna askujt dhe sot shkëlqejnë në punët e tyre. Kemi treguar që kur don të bësh një punë, në mund të t'ja dalësh. E pa dyshim që 31 vjetorin, vitin e 2023-s, deshëm që ta mbyllim me një grua po ashtu shumë të suksesshme, me një grua që është bërë shembull për gjithë neve, me një grua që na motivoi që ëndrat tona duhet ndjeken për t'i realizuar ato, dhe një grua që tha që nëse duam të realizojmë ambicjet tona prej fëmijë kur kemi qenë, mund t'ja dalim edhe përkundër gjithë atyre qofshin gjinisë të kundërt apo gjinisë të njëjtë që mund t'jenë kundërt. Sot kam shumë kënaqësinë që së bashku me 10 fëmijë të qyteteve të ndryshme të Kosovës ta intervistojmë në ditën e fundit të vitit një ndër gratë të zonja të Kosovës, presidenten zonjën Ljusa Osmani. Faleminderit që na ke pritë, presidente. Faleminderit shumë, mirë se erdhët Saranda dhe mirë se erdhët fëmijët e dashur. Është kënaqësi t'ju kemi në presidencë. Kënaqësia është e gjitha jona, unë dhe fëmijët jemi shumë entuziast, jemi shumë të lumtur. Gjatë kohës kur po vinim këtu kemi qenë secili më entuziast tjetri që do të takonim edhe do ta realizoni në ëndrrën e tyre, secili prej tyre me e njoft presidentën, sepse tha që është hera e parë që po takojnë, hera e parë që kanë ardhur në president, ndoshta duhet me pa që shkollat më shpesh me i sill fëmijët herave të tjera. Pajtohem. Ne faktikisht në fund vit, por edhe për festat të tjera, siç është 18 shkurti, vazhdimisht kemi mysafir nga shkollat të ndryshme të Kosovës. Është pjesa më e bukur në fakt e ditësime kur i takoj fëmijët, kështu që është kënaqësi e jashtëzakonshme që ju kemi sot këtu. Shumë faleminderit presidente. Në ndërkohë gjithë emisioni do t'ju takoj fëmijëve dhe privilegji për të bërë pyetje. Por para se të shkojmë tek fëmijët, unë doja shumë fillimisht për krejt ata që po na ndjekin, ne të shohim televizion çdo ditë, jemi të informuar nga veprat dhe puna që bën çdo ditë, po të dalim pak te pjesa e jetës tënde personale. Si ka qenë 2023-ta për juve si nën, presidente? Një vit përplot emocione të bukura, përplot kujtime të reja me familjen, për plot gjëra të reja dhe një entuziazëm i jashtëzakonshëm me rritjen e vajzave, me suksesin e tyre, kështu që sikur se çdo vit që prej që kanë lindë ato, është secili vit është më mahnitës se tjetri, dhe tash vajzat e mia janë në një moshë ku janë mes të rriturave nga aspekti i zhvillimit të trurit të tyre, do thotë kanë aq shumë kureshtje, aq shumë njohuri të reja. Po të njëjtën kohë janë të vogla, kështu që janë fëmijë, kështu që është e jashtëzakonshme me pa suksesin e tyre, rritjen e tyre, edhe mbi të gjitha me prietu dashurinë e tyre të pa kusht edhe të pa kufi, edhe me u avofru po të njëjtën. Për mua si nën, si kurse për çdo nën tjetër, natyrisht nuk ka kënaqësi më të madhe dhe nuk ka moment më të paharrueshëm se sa çdo moment që e kalojmë me fëmijët tanë. Po. Unë e thash që do të flasim me një grua të zonja që na mësoi dhe na motivoi se si të arrijmë ëndrat tona. Po për me arritë të ëndrat gjithmonë kur jemi edhe nëna është goxha sfiduese, me thonë dyfysh më sfidë, sepse edhe të jesh karrieriste, edhe të jesh nën nuk është shumë e lehtë, sidomos për krejt ata që punojnë ose sikur ju ose sikur unë ose krejt nënat që punojnë e dinë dhe e kuptojnë saktë për çka është fjala. Sa ka qenë e vështirë ose sa ke pas peng në mungesë me vajzat gjatë kësaj periudhe? Është gjithmonë ndjenjë e mirë kur nuk je afër fëmijëve. E natyrisht kur janë të vegjël, nevojat janë shumë atë mdoa edhe nga aspekti fëmive, por edhe ti si nonë, gjdo sekonde ndijen mungesën e tyre, mirë po në fillim ka qenë shumë më vështirë, por tash e menagjoj pak më ndryshe ditën, përveç rasteve kur jam në udhime jashtë vendit që është shumë vështirë, por kur jam në Kosovë menagjoj shumë më mirë ditën në njërë që spaku, gjdo mramje, darkën, kohën e detyrave të shtëpis të kalojnë bashkë, kohën e bisedave të përbashkëta, sepse si që dini, fëmijët përtej përkrajës dhe prezencës fizike kanë shumë dëshirë dhe t'indajnë dëshirat e tyre, sfidat e tyre, storjet e tyre me prindërit gjdo natë, kështu që
Naturisht që janë sfida që se cili prind i te i kalon, kur ka një pun që kërkon shumë për kushtime dhe shumë ko, mirë po pa tjetër që ja kemi dalë edhe ne. Po, presidente, unë nuk do doja që merja shumë ko fëmijeve, Elinën po e shumë e mikrofon dorë, dhe Elina e ka pyetjen e parë dhe duket për presidenten. Elina? Përshëndetje e dashur presidente, unë jam e lumtur që të takova ty sot, unë ndeshta të të pës, e pse nuk i drejtan flokët, sepse ne në televizion të shumë floka qërila. Faleminderit për pyetjen Elina, edhe unë jam shumë e lumtur që ju takoj. Flokët nuk kam kohë me i drejtu, kjo është e vetëm një arsye. Edhe ndoshta arsyeja e dytë, sepse janë mësu njerëzit me mpa me flokë kaqurela. Edhe është një prej atyre tipareve, tipike, për cilën më njohin njerëzit që një kohë shumë gjatë që unë kom fillu me u marrë me politikë edhe me i përfaqësu qytetarët. Ndoshta më ndodhë njëherë 10 vite me i drejtu, ma shpesh nuk më kara. Edhe po të premtoj që në qovë se i drejtoj së shpeti ko me i fotografu edhe ko me i publiku që me i pa dhe ti. A je shumë kureshtare me pa me flokë drejta? Nga që i ki ti të drejta, po? Kur të përfundon emisioni, këra me gjithë një fotografi kur kam qenë me flokë drejta edhe me ta të regu se që shdukem. E tani më të regoni ju apo ju pëlqenë ma shumë me kaqurela a me drejta? A i shkojnë prezidentës kaqurelat? Po, i shkojnë. I rinë bukur? Po. Të duket ma bukur me kaqurela. Faleminderit shumë. Murati e ka një pytje tjetër për këtë. Unë e kom një pytje. Kur keni qenë me vogël, a keni planifikuar të jeni prezidente, a keni menduar se do të jeni prezidente e Kosovës? Kur kam qenë e vogël, unë kam besu që në qofë se mësoj shumë në shkollë, dhe në qofë se i përkushtohem shumë detyrave shkollës, punës e përbashkët me shoke shoqe, me motrat e mija, me vlaun, në qofë se i dëgjoj prindërit edhe mësusën, mundem me arrit çdo gjë, pra përfshirë edhe zgjedhjen presidente. Pra nuk duhet me pas kufi në andrat e juja, por po ashtu edhe puna duhet me qenë shumë e madhe. Pra kam qenë bindur që në qofë se punoj shumë edhe në qofë se mësoj shumë shkollë, kam me arrit edhe me u zgjedhë presidente e Kosovës. Ma dje Murat, presidente, edhe gjatë kohës e shkollës, edhe gjatë studimeve, gjithmonë ka qenë në liste në nëzënësve më të mirë të shkollës dhe universitetit ku ka qenë. Pra ndaj edhe ka e rritë andrat e veta. Kështu që kjo lëtjet edhe mesaj, që kur doni me ndëgju prindri dhe me vazhdu shkollimin, mund të arrini edhe dëshira të uaja. A kështë pas që efti Murat më po president? Po, one, se pari kom po dëshirë të jem kryetari i Prishtinës, për tani ndryshova mendjen të jem prezidenti i Kosovës, sepse mendoj se mund të ndalej grohjen e botës, sepse ka shumë karbon dioksid, që bëhet si një qebe, edhe kur djeli Prishtinë rrezet e djelit, ato s'po mujnë me dollë, dollë për arsyn e karbonit dioksidit se s'pelen me dollë. Edhe që ato më në me ndreqë, të i bu rukët ma në dhaj, kjerët me i bu me solar panolla, edhe gjdo shtëpim e kom këshill, ishola i thua ato që i ndreqin shtëpit, gjdo shtëpit re që i ndreqin, me aqit një solar panolla të naltë, se numër një nuk dush me pagu, numër 2 i ndimën shumë natyrës, numër 3 edhe kima shumë rrymë. Të lumët, është një ideje jashtëzakonshme edhe ne popunojmë me presidentët e gjithë botës që me parandalu ngrohjen globale, sepse ne duhet mu siguru që planetin tokë që është shtëpia jonë, me alën pas gjeneratave të artëshme që jeni ju, në gjendje shumë atë mirë se sa që është për momentin, me shumë dioksid karbon, me ajrë të ndotur që nga dëmton të gjithve shëndetin apo jo. Kështu që ideja jote për panele solare është shkëlqyshme, për momentin është duke u punu shumë që fillimisht me u prodhu energji solare në Kosovë, ka fillu diku më zgabofsha 150 megawatt, këto i mësoni kur të rritën i edhe pak, edhe se Murati po i di ka të gjitha. Edhe pastaj, po vazhdojt edhe me biznese, e hapi i tretë, si shpo e thu edhe ti me të drejt, duhet me qenë që se cila shtëpi me pas hapsiren për
panele solare që me prodhu energjia që ai duhet edhe mos me undot fare ambienti, apo jo? Sepse kjo është punë në favor të shëndetit ton. Pa. Pra duhet gjithë me kuptu që kur flasim për luftën ndaj grojes globale, kur flasim për mbrojtjen e ambientit dhe natyrës në fakt, po flasim për shëndetin ton dhe shëndetin e fëmijëve ton. Dhe nuk ka asgjë më të rëndësishme se kjo. Kështu që po e shohim ambientalistin e ardhshëm dhe ekspertin e çështjeve energjetike dhe kundër ngrojes globale. Lumt. Dhe presidente, si ka pëlqyer shumë ideja jote, e ka shkruar dhe patjetër se do ta ndaj, edhe kur të rritesh ti do ta kesh shumë atlet me fut në funksion gjithë idenë që ki Murat, sepse Murati ka qenë edhe në emisionit ditën a dhe publikisht e ka dhoni ditë të tila, që unë po besoj që gjithë do të ndëgjojnë edhe ti realizojnë. Shumë shumë në rëndësi. Të Murat. A ke qenë mi vizitu disa prej paneleve solare? Dhe shtja dërgojnë mikrofonin, presidente. Prit, Murat. Murat, ta mori mikrofonin, zamër, se nuk ndëgjohesh. Po, a ke qenë? Jo, kur nuk kam qenë, por e kom edhe një ide për me ndalu karbonin e dioksidit. Edhe kjo nuk argjon rrymqën. Ata që kanë shporeta në shpi e din që lëshojnë karbon dioksid. Unë e kom bu një plan që ato shpia që kanë që ashtu, me pot një kuti gjomi, mrena dë bari, lëqë dhe dë... edhe një maqin që gjdo një orë ka me qit uj jashtë pak pak edhe kena me qit një do lulla aty të veç bla që mës me që zdo të me zgjot shumë atë kutin e gjomit e bën pak ma shumë natural shpin edhe kita jo karbon dioksid që thithët e thithin atu pëm kanë me qit oksigen e priat atë hapsiren, ka me pot një hapsir këtë të që mund është me hop, mund është me qitë oksigenin jashtë. Të lumt, të lumt, shumë ide mirë, Murat. Shpresoj sa më shpejt kur të rritesh të realizosh. Shkenstari, shkenstari. Që një shkenstari janë shumë i vendit. Bravo, Murat. Faleminderit për idenë, Murat. Edhe vajza jam njëna prej vajzave të mia që donë me u bë shkenstare, edhe ajo vazhdimisht jap ide për mbrojtjen e ambientit. Do me thonë, qysh mundet me pas termocentrale të cilat nuk e ndotin ajrin? Qysh mundet me u shfrytëzu, qysh mundet me u prodhu më shumë energji e cila nuk e dëmton ambientin, pra është shumë mirë që fëmijët po mendojnë edhe për gjëra të tilla. Faleminderit shumë Murat për këtë ide, do të vjen fjala prapë për ty. E kemi te Leart mikrofonin, Leartin e kemi nga shteti i Prizrenit, presidente. Po Leart. E dashura presidente, a i ndihmosh vajzave tuaja në detyrat të shtëpisë? Po, nga pak. Sepse është mirë që shumicë ndërmuse ato me i bo vetë, mirë po kur ka nevoj për pak ndim, është shumë e rëndësi që ne si prindër jemi afër tyre. Ka njerë ju duhet vetëm pak drejtim, vetëm pak ndim që pasaj ato mi zgjidhë të gjitha detyrat, qofshin matematikë, qofshin detyra gjuhë shqipe, qofshin njeriu dhe natyra, shkatësi për jetë, shumë e shumë lëndë të tjera. Ato janë tash në klasën e 4, të gjithë dit kanë detyra. Tash kanë edhe shumë teste së është fundi vitit, kështu që duhet me u përgatit bashkë me to, njërë që ato me pas suksesin teste. Dhe jam shumë krenare për suksesin e tyre. Dheri sa të kalojë mikrofonit e një fëmijë tjetër, presidente, a do doje që vajzat të kishin profesionin e njëjtë me juve, a janë të lira me vendosë që ka dëshirojnë ato? Pa tjetër e kanë lirin e plot, vajza i me dua, ka dëshirë të bëhet mjeke, për momentin e ka atë dëshirë, po përveç mjeke dëshirën të vazhdoj edhe me piano, sepse të dyjat janë pianiste, dëshirën edhe të bëj edhe shumë aktivitetit tjera shtesë. Kurse Anda, vetë se ka vendosë, ajo dënë të bëhet shkencëtare, edhe vetë se i ka një numër të projekteve cilat i ka identifiku, edhe dëshirën me punu me to, shumë prej cilave janë projekte ambientaliste, dhe më dhe në mbrojtje në ambientit, luftimin e ngrojes globale, po ka edhe shumë ide të tjera, kështu inovative cilat dënë me ishtu për para. Po janë dëshirat të tyne, naturisht që në qofë se mësojnë shumë edhe ato do t'i arrinë, po nuk do me thonë me vendos tash. Gjithmonë ju them edhe vajzave të mija dhe fëmive që i takoj këtu në presidencë, ndoshta e ndroni mendjen kur të rriteni, pra unë disa herë kam ndru mendjen kur kam qene vogël, herë kam dash me u bo mjeke, herë presidente, herë me u bo regjisore filmave, herë kam dash me u marë vetëm me matematike, fizikë, pas taj kom thonë, po du me shku me studiu psikologjinë,
e shumë e shumë gjëra të ndryshme. Në fund kam vendosur me shku në fakultet juridik, me u bë juriste, pastaj më bë deputete dhe tash në fund presidente. Pra, është krejt në rregull edhe nëse e ndrëni mendjen. Ndërkohë. Ndërkohë duni me punu në çfarë do ideje që keni rrugës, Noar? Presidente, çka gatuani më së miri për fëmijët? Unë gatuaj shumë gjëra të mira, edhe më pëlqen shumë të gatuaj, sepse më relakson, është një prej gjonave që kam qef shumë t'i bëj. Pra prej gjellave, mas mire e bëj tav elbasani, a e keni provu tav elbasani ndë një herë? Jo. Ndo shta, kur shkëdin shtëpi, mundën e me i thonë prindve t'ju i me provu. Po edhe supat e ndryshme i bëj shumë të mira, me shumë perime të ndryshme, me mish, pak mish, me gjana të shëndetshme dhe pastaj gjitha bluhën bëhet kështu si krem sup. Edhe nuk i vreni jo perimet, po janë shumë supa të shishme. Edhe janë të shëndetshme, sidomos për moshën e juaj që jeni ende të urrit, trupi ka nevojë që me i marrë edhe proteinat prej mishit, edhe vitaminat prej perimeve, po edhe pak karbohidrate, sepse është e mirë që për energjin që ju duhet gjatë ditës, mirë, po jo shumë karbohidrate, se duhet me qenë shëndetshëm. Edhe pak sheqer. Mundësisht ma shumë prej pemve, se sa prej çokoladave, se tash ju jeni edhe dhëmët janë tu ndru, kështu që është me rëndësimi pas të shëndetshëm. Kurse, prej ëmbëlsirave, edhe ato i bëjt gjithat mira, por për ju të regoj një recept tash për fund vit, me siguri keni qef me bo keksat fund vitit, apo jo? Dhe gjojeni mere një recetën dhe provojeni të shpia. Êshtë shumë e letë, edhe vajzat e mija gjithmonë më ndimojnë edhe janë tepër të shishme. Pra, nuk janë shumë të shëndetshme, për nga njerë na falet. Për festa të ratun. Për festa. E merë një margarin, edhe ajo rrinë pak në temperatur të dhomë, sepse duhet me u shkri, edhe vendosët aty ku e bëni brumin. Edhe, a i thoni edhe ju pavlak, kremit, pak një lukë të madhe të gjelës, pavlak, edhe pastaj pak sheqer pluhën e vendos, një përzini shumë deri sa të bëhet ajo shuma, ajo masa krem, homogene, edhe vendos një diku rreth 1 kg miell, bëhet brumi i fort, edhe ju mundeni me përzi aty bashk, me nanën, babin, kushdo që ndimojnë, se të gjithë bën bashk me përzi. Pastaj kur e shtrini brumin aty, mundeni me gota, me presi rumbullakt. Nëse cilin rumbullak e vendosni aty, ose pak aerokrem, ose pak gjem, mund pëlqen me gjem portokalli, për shembull me i bo. Edhe pastaj palohet, bëhet si gjysmë han, edhe bën me pirun rrëth, edhe bëhet si kur guacat, e merë formën, si kur guaca, keksi. I vendos me u pjek diku 10-12 minuta, jo shumë se duhet me mbet si në gjyrë ari bëhet ajo, pjekët pak, edhe pasta ju qëtë sheqer plur për mi, bëhen shumë të shishëm. Apo e shini salit? Kush ka me pruhu? Kretë pas këtë nëmë. A keni mja bëhet tag presidentës prindve të ju thoni me. Edhe unë komi ju të regu ma ndej fotografit të i bo. E prej kur kanë qenë vajzat e mija të vogla, së shumë letë mi bo, edhe kanë qef, dikush donë me bo edhe format të tjera të keksave, së është brumi shumë i letë bohet, edhe mundet qëfar do forme me uprej, kështu që tash për fund vit, edhe mundeni me imbush mranda, me qëfar do loj, mbushin që ju pëlqenj juve, qoftë gjem të dredzës, ose me aerokrem, ose me diçka tjetër, ose me krem vanil, pjekën ato 10 minuta, pastaj me sheqer pluhën për mi, janë shumë të shishme. Faleminderit, duhet me tha presidentes për qëtë recet ka që të shishme dhe të shpet, se qenë ka dhe përna kurse i ka në kohë presidenti kërë recetat. Letë bëhet edhe gjithmonë mundën me marë pjesë edhe fmitë. Super, dhe mundën me i marë në shkollë, me i nda me shokët, sepse qenë ka ndalin më shumë, i merë në shkollë, i shpërndanë dhe i thoni, kjo biskot është recet e presidentes, okej? Që doni me po ma shumë, veç është e dy fishon i brumin, dy margarina në vend të një, okej? Vese e kanë marë recetën, Deja e ka mikrofoni presidente. Presidente, kur ke qene vogël, kusht e ka pëlqyr për personajëve të animuar? Personajëve të animuar, kur kam qenë unë e vogël, nuk ka pas shumë filmat të animuar, si kur tash ju që keni, edhe keni mundësi me zgjedhë, cilët po ju pëlqenë edhe në Netflix, edhe në Disney, e të tjera. Atër ka pas shumë pak, përveç të Tomi Gjerin, kanë qenë këto Looney Tunes, të me thonë... Olivia, Looney Tunes. Po, Warner Brothers, bravo, është kompania që i ka organizu, që i ka bo këta firma. A e keni po anë dikush për juve The Simpsons? Yes. The Simpsons? It's a bit of... Cringe.
It's a bit not for kids. Cringe. Urna? Cringe po duket, The Simpsons. E tash aty, jo filmi si film, po personazhi është Lisa Simpson, është ajo qika, është shumë e mençur, edhe shumë e pavarur, edhe shumë personazhi fuqishëm. Edhe kur kam qenë ma e vogël, ma e re, ka pëlqy shumë personazhi i saj, sepse ajo, pavarësisht që ka qenë një vajzë e vogël në familje, gjithmonë e ka promovu pavarësinë e vajzave, faktin që vajza duhet me qenë shumë të mençura, ka folë edhe për ambientin, do me thonë pëse ka qenë shumë o teatr, shumë pak njerës kanë folë për mbrojtjet ambientit. Pra si personaj, Lisa Simpson, ajo vajza aty të Simpson, së më ka pëlqy. Aty të filmi, aty mundet mos me ju pëlqy filmi, po personajji Lisa Simpson më ka pëlqy shumë. Ndërsa vajzave tuaj, presidente, cilat personajji ju pëlqy? Me siguri duhet mirësht me garderoba, me lodra që ju pëlqy për personajje. Po i ndrojnë dëshirat shumë shpesh, tash së fundi jam të mendu që... Tash po ju pëlqenjë këto filmat për Kërshëndela, për Vitri, këto Christmas movies që po quen, da me thonë janë për momentin natë disponen. Para disa ditve së bashku me shkollën në kineman ABC e kanë që filmin The Wish. Ishte film interesant i Disney të në qofse se keni pa, Wish. Pra, janë filmat të ndryshëm që po i përcjelin. Kanë qenë disa seriale për fmi të vegjën, naturisht për moshën e tyre, që janë prej moshës 8 e lartë, ose prej 7 e lartë, që i kanë përcjel, kryesisht që i lidhen edhe me kafshët, kështu që kafshët i dojnë shumë, kështu që edhe filmat që kanë bëjnë me kafshët, gjithë filmat me qenë që janë, i kemi pa dhe jo veç ka njerë, po ka 3 herë. Se ju pëlqejnë shumë. A keni kafshë në shtëpi? A keni marrë qenë? Po, po kemi një qenushe të vogël, Miley, e cila në knaqë shumë. Ja, për shumë dashni. Tash i ka 7 mujë është, është e vogël, po vajzat e dojnë shumë edhe natyresh që është një atmosferë shtesë në familje. Pas ke edhe punë edhe me një... Po, ka. Në më tha, prezidentja pas ka ko për të gjithë. Po, e dashpirë. E kemi, knaqemi shumë me qenushën tonë. Prezidente, në vikend ju a bëni lëkuma se mu më hanë shumë, po mami nuk më rion me hangër se më thot që të shëndushë. A, po, tash, lëkumat janë shumë, shumë të shishëm, po na duhet me ingrën me kujdes, apo jo? Edhe ne bëjmë nga njëherë, ta mendoj për hirtë fundit kemi pas lëkuma vikendin që shkoj. Pra, bëjmë nga njëherë, mirë po duhet pak ma me kujdes me ingrën, sepse si që përmenda ma herët, trupi jonë, sidomos ju që jeni duke u rritë, ka nevoj edhe për ushqime të shëndetshme. Pra, bënë me ngrën lëkuma nga njëherë, por duhet me usiguru që hajmë edhe perime, edhe pem, edhe mish, sidomos peshku në mëse aronis, është shumë mishi peshku ti mirë për fëmi. Veç po du me të tregu që menzi jam mësu me përgadit lëkuma. Kam provu një herë, dy herë, 10 herë, 20 herë, edhe nuk mu bëjshin të mirë. Dikur ma në fund dhe gjeta receptin, është recepti i gjyshësime. Pa tjetër që duhet me ingran me kujdes, po gjithmon e gjemë një hapsirë për lëkuma. Herë pasire, si shta dhe presilje në rast e festa në rast. Për Bajram ka një herë. Po, për Bajram e për Vitri, ndo një herë nga një vikend, po ditëve tjera pastaj prej të hanës deri të premten me ngronë shëndetshëm. Shëndetshëm, dheri sa të në apret pak rubinit, sa është sfidu se presidente me i bindë fëmijet, se shiojnë më shumë ushqimet e për shëndetshme, dhe është për nërat, unë jam nërën vetë, është gogja sfidu se. është gogja sfidu se, kisha thonë për se cilin prind, po edhe për fëmijet, me gjitha ato gjana që po janë të shishme para tyne, me i bind, me i provu perimet e gjana tjera, gjellat tjera, nuk është e letë, po tash vajzat janë edhe me një mosh ku edhe në shkollë po mësojnë shumë për rëndësinë e të ushqyerit të shëndetshëm, dhe kjo është shumë mirë. Me një periudhe pa të më fillu njëherë një avë, të kemi pas se ju e dini, unë vi prej botës akademike, kështu që kam dëshirë me majtë ligjerata dhe me i buha të interesant, edhe kemi pas se njëherë një avë, të kemi majtë bashkë me vajzat një orë, të rshqyërit e shëndetshëm, edhe kom hullum tu shumë, se qysh janë mënyrat e diskutimeve me fëmi në mënyrë që me ju duke dhe atyre shumë ma interesant të ushqyerit e shëndetshëm. Që tash për momentin janë në kogjat vetëdijsu me vajzat, po naturisht
Për te nuk po mjafton vetëm ushqim, po ka rëndësi që edhe me u marrë me sport, sepse pa pas lëvizje trupi, ato ushqimet veç palohen në trup. Pastaj, kështu që është me rëndësi që me ngron ushqimet e shëndetshme, po të njëjtën kohë edhe me pas aktivitet. A merreni ju me sport? Po. Bravo. Edhe baletin ndihmon shumë. Wow, suksese! Dëruj suksese, Loq. Unë me futbol. Futbol, bravo. Loj futboli. Turej, suksese! Jashora i për mdukët. Oh, ani ju urojmë suksese. Shumë mirë. Shumë mirë, edhe futboli, edhe basketboli, edhe volejboli, edhe handboli. Edhe ti ki futbol. Më rëndësi, cilin do sport që e gjeni, qoftë not, qoftë ndonjë tjetër, çka do gjitha sportet, vrapim, cili do aktivitet ju ndihmon shumë që trupi me urrit edhe me qeni shëndetshëm. Po, mikrofonin e ka Rubini, ta kemi parasysh fëmijë që kur flasin pa mikrofon mundemi edhe mos me u ndëgju shumë, kur jeni pa mikrofon ngriteni zonin pak më shumë. Rubin, ti jemi presidente, në raso flejn vajzat e tua se mu e mami nuk më lejon, me ne sot kam qef. A, dhe vajzat e mia hec kanë qef me flajt herët, po është sfide veçantë. Po. Un filloj me i lut në ora 9, po dikur bëhet 10 deri sot flejn. Po tash, ju si fmi, trupi fmive ka nevoj me fjetë pak ma gjatë, se sa ne si të rritur, sepse ju endë jeni duke u rritë, edhe truri, sa ma shumë që pushon, aq ma i freskët është të nesërmën edhe për shkollë, edhe për aktivitetet e tjera që ju imësoni, edhe për ide të reja, si kur ato që i dëgju ma herët, kështu që keni nevoj për gjumë, edhe e di që nuk keni qef me roa me flajt herët, mirë po, është do mos doshme që tash si pas moshët është edhe numri i caktuar i orve që duhet do mos do t'a bëni për gjumë. Mjolta e ka një piqe. Përshëndetje zonja Osmani, si e vlerësoni dhe menaxhoni të qenurit presidente dhe në të njëjtën kohë? Si që përmenda dhe maherët në diskutim me Sarandë, naturisht që është sfidë mirë, po unë kam edhe shumë përkraje dhe ndim nga bashkëshorti, sepse si që dini, detyrat për gjithësit edhe në punë, edhe në familje, duhet me qenë të barabarta. Kështu që për deri sa e kam këtë përkraje edhe është e menaxhueshme. Natyrisht si nën, kam qef me i pas fëmijët e mi afër të në kohën, në çdo sekond, më mungojnë çdo sekond që jam larkë tyne, mirë po, puna jonë është punë në të mirë të gjithë fëmijëve të Kosovës, kështu që edhe vajzat e mia tash janë rritë që me mirë kuptu, edhe me kuptu që është me rëndësi që me qenë në punë, nga njerë edhe me qenë jashtë vendit, po kohën që e kalojmë gjithmonë, e kalojmë po shumë kualitative. Edhe nëse është pak, është kualitative. Buna e ka pyetjen tjetër? Presidente, a na të regon do një dëshira që i kipo baba dimrit? Si kurse gjdo vit, dëshira ime është për shëndet të plot. Shëndeti është gjëja më e rëndësishme në jetën tonë, edhe me qenë afër familjeve tona, afër të dashurëve tonë. Edhe naturisht, të gjithë atyre që fatkecish nuk i kanë këto të dyja, nuk i kanë shëndetin ose për ndonjë arsye janë largë familjes, me ju uru që të kenë shëndet të plotë, edhe të kenë mundësi që t'i realizojnë dëshirat e tyre afër familjeve. Pra, nuk ka gjë më të rëndësishme se sa kjo. Të gjitha tjera te i kalohen. Pra, se cila familje, se cili njeri nga njerë ka probleme për gjatë rrugës, ka sfida të cilat ju duket vështirë, por të gjitha janë të i kalueshme, kur e ki shëndetin edhe kur i ki më të dashurit afër teje. Këtë që nga një dëshirë shumë e mirë, është pëse këtë dëshirë ta përdojnë edhe ju të gjithë të mi, sepse shëndetje është në bitë të gjitha, dhe në kemi prapë. Presidenta, ju këndoni vajzave të tua para gjumet? Po, e kemi, prej kur kanë qenë vajzat ende në barkun tim, ju kam këndu, edhe pastaj prej kur kanë lindë, ju kam këndu kongë të ndryshme, varsisht nga mosha, edhe ju këndoj ende. Na pëlqen shumë të trijave bashkë. A ke ndonjë këngë të pëlqyer të vajzave që e donjë çdo natë, presidente? Ose ka disa, për shembull është një këngë, nuk e di a keni dëgju You Are My Sunshine? A e dini? You Are My Sunshine. Tu je Ida? Hajde Ida. Hajde bashkë me presidentën. Sunshine, my only sunshine. You make me happy when stars are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
Kjo është një prej këngëve që ju pëlqen shumë vajzave. Ju ka pëlqyer shumë prej kur kanë qenë të vogla. Pastaj e këndojmë shumë këngën e Alban Skenderaj edhe Miriam Cani, Ti e dhurata, e këndojmë shumë shpesh. Është një këngë tjetër që ua këndoj, është këngë popullore, po ja u kam këndu pej kur kanë qenë të vogla. Kënga O moj bukuroshe. Okay. Am ata dëgjojnë pa prezidentën? A deni, o moj bukuroshe, syrin kur ta pash. Prezidentja pas ka e zonë për muzik. Jo, veç për para gjumit, ndoshta. Kur kanë qenë të vogla, kemi këndu edhe qingjin e vogël, e shumë e shumë. Kush do me këndu bashkë me presidentin? Kush? Se deni? Tash... Eja, eja, bashkë në harë, tring, tring, tring. Ule lule ti habare, ule lule ti habare, tring, tring, tring. Bravo! Bravo, Breda! Bravo, Eda! I keni mësu këngë që presidentin... Pa, jam të me du tash, vajzat e mija janë shumë dhonë una mas muzikës, janë edhe në shkollë të muzikës, edhe në piano. Edhe çdo ditë mësojnë këngë treja, tash edhe po rriten, janë gati me i bo 10 vjetë, kështu që po e ndrojnë edhe stilin e muzikës edhe shijen e muzikës, kështu që edhe unë po mësoj shumë këngë prej tyne tash, nuk është që vetëm unë ju mësoj këngë nga tyne, tash edhe unë po mësoj shumë këngë prej tyne, tash e kanë atë momentin ku po i pëlqejnë shumë këngët që janë këngë për fuqizimin e vajzave. Kështu që janë disa këngë edhe në gjuhë angleze edhe në gjuhë shqipe që pojë... Miley Cyrus ose... Po, edhe Chani e ka emrin Miley. Miley, e kuptum. Po ju pëlqejnë këngët që kryesisht janë për fuqizimin e vajzave. Ato këngë kemi për momentin. Sa mirë, sepse unë e thash presidente që edhe emisioni im, familia jonë, gjithmonë fuqizon shumë rolin e gruas. Edhe gjithmonë vënë pa suksesin dhe çdo dëshirë të tyre dhe është shumë e rëndësishme kur dëgjojmë që vajzat e presidentes po marrin një frym të tillë dhe prej tash e dinë të rëndësishmen e fuqizimit të gruas. Dhe kjo është një mesazh shumë i mirë. Ruben, presidenta, grindem vajzat e tua me njëra tjetrën, shumë vllain tim, ndonjëherë grindemi. Ndonjëherë grinden edhe ato, është normale mes fëmijëve me u grind, por është me rëndësi që edhe motrat edhe vlazrit edhe me përkrah njëri tjetrin. Kështu që unë jam shumë e lumtur që ato edhe kur e shohin që ndonjëra e kalon ndonjë vështirësi, me njëherë fillojnë edhe përkrahin njëra tjetrën. Unë i kam, ne jemi 4 motra edhe një vla, edhe unë e shoh tash që jemi rrit, se sa shumë kemi nevoj për motrat tona, për vlazrit tonë. Kështu që edhe ju kur të grindeni, duheni me mendu që kur të rriteni, keni me pas shumë nevoj për njëri tjetrin. Për krajen më të madhe keni me marrë prej motrave dhe vlezërve. Saher ju duhet diçka, mundeni me thirë motrën nëse vlaun telefon dhe ata do t'jen aty për ju edhe kanë me ju për kraj shumë. Kështu që është okej me u grind nga njën nga pak, mirë po, njëjtë në komos me atë pru. Nuk pan me atë pru. Presidente, tash nëse dalim ku grindem vajzat, ju edhe bashkërt ju, hajë, si jam bani anën? Sepse edhe kjo është fit tjetër. Nuk bën me jam bajt anën, asë njërës po duhet me majë një farë balansi, që të dujat me unit për krahuna. Që kjo është me rëndësi, se gjithmonë është njënë që thëtë lërë e tjetëri ju nuk bën, edhe aty lindë konflikti maj madhë, pas taj kur fëmijet besojnë ma shumë në një foqezem të i për. Ailina, presidente, cili këngëtar të pëlqen më shumë? Unë po shpresoj që ti dëgjon kënga të ndryshme. Unë i dëgjoj të gjitha zhanret e muzikës. Për shembull, tash këto ditë jemi të dëgju shumë muzikë të festave. Po. Sepse në mëngjes, me njëherë i lëshojmë muzikën e festave që me kriju pak atmosferë festive. Kur punoj, unë edhe kur kam qenë studente, gjithmonë kam lexu edhe i kam përgatit të gjitha detyrat e studimeve me muzikë. Kështu që muzika më pëlqen edhe, pra nuk më pengon edhe kur jam tu punu, për kundrazi më ndihmon që me u fokusu edhe ma shumë në gjanat të cilat jam tu i lexu, në që ose ka na i dokument shumë të rëndësishëm, që duhet me analizu gjithmonë e lëshoj edhe një muzikë pak me u dëgjum pra pas kënë kështu. Kështu që të gjitha zhanret e muzikës më pëlqejnë, nga muzika e letë, të muzika klasike, e cilat ndihmon me u fokusu pak ma shumë, e deri të muzika populore që e lëshojmë kur kemi ndë një fest. Kush më pëlqen mas shumë ti? Ka plot këngëtar që më pëlqejnë.
Një të preferuar. Ta pëlqejmë, ata themi Dua Lipa, kësaj rrade? Se ke Dua Lipa, na pëlqen shumë, shumë, shumë i ka këngë të mira, Dua Lipa. Dua Lipa. Kësë është e Kosovës, i bashkë... Edhe për shkak se është e Kosovës, po jo vetëm për atë arsye, sepse është një ndër këngëtarët më të mira në historinë e muzikës. Edhe Dua, edhe Rita është e jashtëzakonshme, edhe Bebe Regja, edhe shumë këngëtare tjera që janë shqiptare e që po na bëjnë shumë, shumë krenare në përbot. Është bëjnë muzikë shumë të mirë. E juve çfarë, cilët këngëtarë ju pëlqejnë më shumë? Ai Dua. Edhe ti Dua, e Ajlini që më pyeti, kush të pëlqen ty loçk? Po, merë Ajlina. Mu më pëlqen Tajna. Tajna, okej. Lartë kush të pëlqen ty, ma që e ki edhe rrëdha në pyetjes pastaj. Unë nuk e pëlqej shumë këngëtorët, për unë e pëlqej Don Gjonin. Don Gjonin, okej. Butrinti. Ty Butrinti, okej. Okay. Okej, okay, këta janë në hap me kohën, presidente, janë këngëtorët aktual, kështu që pa tjetër që do t'ju pëlqenë. A kërkujtë si pëlqenë Elbana ose Ylli? Mu më pëlqenë shumë të dëtë. Okay, shumë lart. Këndojnë bukur. Po. Mu më pëlqenë Dua Lipa shumë. O, zemra. Po, Leart. E dashura presidente, vajzat e tuaja, a jo duan ma shumë juve apo pa bojnë e tyre? Na, e tash, mu më duhet me ju tregu që nuk mendoj që duhet me u bo kjo pytje. E di që te ne këtu në shoqërinë tonë shpesh e bojnë pytjen a do në ma shumë nanën apo babin. Mirë po nuk është mirë me bondarje të tila, sepse nuk bën fëmijën me vendos para një sfide të tilë. Pra, fëmijët zakonisht gjithmonë i dojnë edhe nanën edhe babin barazi. Kështu që nuk ka nevoj me zgjedhë, sepse zemra tona janë aqë të mdhaja dhe aqë shumë të mbushuna me dashuri, sa që ka vend në to edhe për nanën, edhe për babin, edhe për antarë tjerë të familjes, për motrat, pa. Për vlezrit, për tezet, për halat, shokët. Për dajet, për agjalarë, për shoke, shoqe. Pra nuk ka nevoj me bën dasit të tila, kështu që kur dikush ju pyet juve a ma shumë edhe nanën ose babin, ti gjithmonë i thu që unë i du të dytë barazi, sepse në zemrën time ka vend për të dytë edhe për shumë, shumë, shumë të tjerë. Kështu që nuk ka nevoj me bo atë, me marë atë vendim edhe me inda prindrit, okej? Okay? Po. Ida, ki radhën ti me pyta. Hajde, Ida. A mund të përgjavoj dhe lutem? Po, loqk. Hajde, shpirt. Zemra vogël. Bravo, Ida. Bravo, shumë. Edhe unë të shumë shpirt. Kur të rritë na të bëhem. Pa tjetër, që kemo bo president edhe ma e mirë se unë. Edhe do jem, do mësoj shumë shkollë, do jem ma e mira e shkollës, do t'i fitoj krejt olimpiadat dhe tani do bëhem president. Oh, i loqka, shpirt i vogël, t'lumët. Bravo. Mos u ndal, bravo Eda Loçk, bravo. Faleminderit. Bravo Eda. Vazhdo Eda, shko Eda, ja jep mikrofonin të lutna Ajonit. Leartë e ka një kërkesë, nëse Eda zgjedhet presidente, a më zgjedh mu kryeministër, po thashë. A zgjedh Leartin kryeministër? Po bravo, mundet. Mundet, bravo Leart. Ajan? A duhet me punu shumë, edhe gjithmonë me punu në interes të qytetarëve dhe gjithë fëmijëve të Kosovës, që me u zgjedh president e kryeministra, po? Ju lum. Bravo. Po a janë? I zgjedhëm na presidentin e kryeministrë na shumë u kry. Presidenta, a besoni jo në baba dimër? Unë besoj që gjithmonë është aty dikush që i plotëson dëshirat tona, në qovë se punojmë shumë dhe jemi të mbarë gjatë vitit, kështu që në qovë se ju jeni fëmijë të mbarë gjatë vitit, gjithmonë do të plotësohen dëshirat tuaja në fund të vitit. Nga një herë ndoshta jo të gjitha për një herë, sepse në Kosovë ka familje që jo domosdoshmërisht munden me ju plotësu të gjitha dëshirat fëmijëve brenda një viti, sepse jo të gjithi kanë kushtet e njëjta fatkeqësisht, por ne punojmë si institucione që t'ju sigurojmë kushte edhe atyre familjeve, edhe atyre fëmijëve që kanë më shumë nevojë për ndihmën tonë, në mënyrë që dëshirat e të gjithve të plotësohen. Kështu që është mirë me besu në baba dimër, sepse kjo të shtin me punu shumë, me i dëgju prindërit gjatë vitit, me punu në shkollë në mënyrë që dëshirat me të plotësu në fund të vitit, apo jo? Presidenta, e kanë shkru vajza e tua e dëshirat për baba dimër? Andë si kanë shkru për si vjetë, kanë fillu me diskutu, okay. Mirë po me siguri këto ditë kanë me i shkru. Me siguri. U sa herët, bravo Eda. Bravo. Baba di. Dje, pas ka marrë Eda. Bravo Eda. Buna e kita shrodhen te?
Presidente, a qënë ku të mërzitësh? A, se cili njeri, kur mërzitët shumë edhe qënë? Unë mendoj që është mirë, mos me mbaj gjithë shka ke po, a kur mërzitët shumë që është bëhet këtu si kur një lëmë shbrenda? Është mirë, mos me mbaj të brenda, është mirë me u shfry jashtë edhe me e shprej mërzinë edhe me nda me njerëzit që i ki afer, mi u tregu pse po ndihesh e mërzitur, edhe me qajt nga njëherë nuk është problem, sepse të ndihmon me undi pak ma mirë pastaj, do këtë si kur e ke hek një barë shumë shumë të madhe që e ke pas brenda. Është në regull është me qajt nga njëherë, për gjithë njerëzit. Por edhe tani me u zgju edhe me luftu për ato që a ke dashtë. Po, pra, jo me u dorzu edhe me thonë sa keq që më ka ndodhë, po pasi të shfryhesh edhe qanë, pastaj duesh me u ngrit në kamp prap edhe me thonë unë do të luftoj për ato që dëshiroj, edhe mos me u dorzu kur. Bravo. Po, Noel? Presidente, a është ku ju a i maj mirë i Albin Kurti? Ne të gjithë që punojmë në institucione, jemi shokë dhe shoqe të mirë, sepse është domosdoshme që me punu si ekip, sepse veç vetë nuk mundemi me arrit asgjë, apo jo? Pra, sa më shumë që punojmë si ekipe për bashkët, aq më shumë arrim suksese për Kosovën edhe për fëmijët e Kosovës. Kështu që punojmë bashkë me njëri tjetrin, japim këshilla njëri tjetrit, kur gabojmë e kritikojmë nga pak njëri tjetrin, por më rëndësi është që ne kuptojmë që jemi një ekip, jemi ekipa e Kosovës. Pra, atë gjithë jemi bashkarisht që punojmë këtu në institucione, shoqe. Sikur ju në klasë. Po, Murat? Unë e kom diçka me tregu që edhe unë e kërim kun ma i vugën, kom shru Twinkle Little Star, për së më ka pëlqy që atë shumë. Jo, a? Ju, veç më shtike ma shumë e na i qutë. Edhe unë e tashtë që... A, nuk të shtike në gjumë, a? Shumë interesantë. Së më shtike. Po që është të nëzitë shumë mirë kur me pijin në akshamë, se është ishë ndetë shumë, ko kalcium dhe natën të rruri ju të provën me hikë me muret e këqia dhe me muret e mira. Dhe tani ato që i ka hikë, mas për i kam i bu në ashtë të nëjhere, i bënë dreams. Edhe trupi provën me luftu me bakterje kur je... Në gjumë, se s'po din, nuk më në shmendi shumë vimbje si kur je qurë. Edhe provon me u rritë trupi, pe edhe provon me ndrysh ato vane ku i vroma shpejt, edhe gjoku qetsu, zemra provon me tu qetsu, su edhe që ashtu kur flanë, është si telefoni kër është në bateri, veç se ki kopën. Mushësh me energji, pra ndaj edhe ta majerët që është shumë e rëndësi me flajt aqë orë, sa rekomandohet. Murat, po. Si kiri, që është dhëtë me potë benzin, dhe na dhëmi me hongështë anë të shëndechme, si një Citroën, ose Citroën, që dhëtë me ashti dizelën, nëse si ashtin dizel, kiri nuk punën, po edhe ma shumë dëmtuot, si nga kur hojnë a shumë qukuloda. A janë presidentja ambëlsira të ajtë? Sa edukative, duhet me pas shumë kujdes me ambëlsira. Edhe unë shpresoj që... E di që janë shumë të mira, po? Po. Edhe unë shpresoj që ato ideja që ti ku mjap me solar panola e kësi, mërë shme i bu. Po, pa tjetër. Do të tojnë, do shta presidentja dhe vojzën në saj edhe ty se jene shkenstar të arshëm edhe me i diskutu edhe në her ideja. Ta ja kalojmë të lutëm mikrofonin mjaltës. Shumë faliminderit. Faliminderit ty. Zonja presidente. Zonja presidente, si do e inkurajoni arsimimin Kosovar në njërë që dhe natë jemi të sukseshëm, se sikur se vendet e tjera të botës? Unë mendoj që një shtetë mund të ecë për para vetëm duke vendosur arsimin si top prioritet, si do me thënë qështjen kryesore në të cilën investon. Është shumë me rëndësi që të kemi reformat të thella në sistemin tonë arsimor, sepse për fatë të keqë për shumë vite nuk është investuar sa duhet në këtë sektor, dhe t'i marim modelet më të mira që kanë pasur suksese në për vendet të tjera të botës. Pra, unë vazhdimisht si presidente inkurajoj që edhe bugjeti që shpenzohet në arsim të rritet, por edhe vëmendja investimi në arsim të rritet në mënyrë që të kemi reformat të tila të cilat e ngrisin kualitetin.
Pra edhe kushtet në të gjitha shkollat, përfshin në shkollat publike, sidomos ku ka më shumë nevoj, të jenë të tila që të krahasohen me vendet e zhvilluara, por në të njëjtën kohë edhe kualiteti i mësimit të jetë i tillë. Pra kemi shumë punë për të bërë në këtë drejtim, sepse vetëm kështu mund të sigurojmë edhe zhvillimin ekonomik të vendit tonë, sepse vetëm gjenerata të arsimuara mënyrën më kualitative të mundshme do të mund të i kalojnë problemet me të cilat po përballemi si Kosovë. Në ndërkohë jemi në fund të bisedës, fëmijët po besoj që nuk kanë më pyetje, më duket Lartë pas ka edhe një pyetje. Ja kalojmë ja ta lutem mikrofonin Lartit. Fola. E dashura prezidente. A po dukesh që unë jam astrologjist i mirë, unë di për në sistemin solar. E di që solar panelat morën nga energjia e diellit. Po pra. Hëna nuk është një planet, vetë është hën, edhe toka, si për shembull, edhe Merkuria është një planet. Shumë gjana interesante na keni treguar dhe na keni mësuar dhe ju neve sot. Ti po dukesh si një astrologjist i jashtëzakonshëm, jo vetëm i mirë. Edhe jam e bindur që sa ma shumë që të rritësh, keme mësu gjana treja edhe keme bo zbulime treja, cilat keme indoa jo veç me Kosovën, po keme indoa me gjithë botën. Unë dijeva për galaksite, universat. Bravo, Loçk, bravo, Loçk. Dua vajza ime, kur ka qenë ma e vogël, vazhdimisht ka lekëzu për galaksit, për universin, për planetet e ndryshme, për yjet, edhe ka ditë së cili planet qëfar përbërje ka, si është formu e të tjera. Pra, unë kam su shumë gjana prej saj. Se unë kur kam qene vogël, për këto tema nuk kemi hy aq në detaje në shkollë. As në moshën ti. Edhe një send. Në 5 bilion vjetë, në hana e jo, djeli do të bët një giganti i kuqë, dhe do të përbi edhe hanën, edhe Merkurin, Venusin, edhe Tokën. Pas ka kohë. Po, Elina, prezidente, ka përgatit një dhuratë. Po, hajde, Elina, dashur, një dhuratë ekskluzivisht e ka punuar me Durrës Veta. Wow, sa e bukur, Elina. Mund të hapësh prezidente? Shumë e bukur. A ta kthejmë nga kamera, ta shohim pak, që sa bukur e ka realizuar. Bravo, Elina. E dashur prezidente, uroj që viti 2024 të ju përmbush me shumë gjëra të bukura. Gëzuar vitin e ri, me shumë dashuri, Ajlina Hasimi. Lutem, Ajlina, faleminderit Loçk. Shumë bukur e paske punuar. Jo, më sjell prezidentes mikrofonin, por Ajoni të lutem. Faleminderit për dhuratën. Shumë faleminderit, Ajlina. Bravo, Ajlina. Edhe kemi më duket pyetjen e fundit. Hajde, Ajan. Presidente, a mundesh të na tregoni një prall? Një prall. Për fund, presidente. Tash, do të mendu. Vajzave tuaja ndonjëherë prej presidentit. Jam të mendu diçka, ma... Kësur kuqe? Kësur kuqe? A bënë ju tregu një pak ma ndryshë, është shumë e shkurt, mirë po mesajin e ka të rëndësishëm, është prall e vjetër që e kanë tregu gjenerat pas gjenerat, edhe gjyshrit tanë. Ka qenë një bari, e dini që ka është bari ju? Që kujdeset për delet, për lopët. Në me thonë, një bari që kujdesej për shumë dele. Ka jetu me një fshat, ku ka pas shumë familje me shumë dele. Sepse janë kujdesë për to edhe delet pas ta ju kanë sjellë edhe qumshtin, edhe ushqimet, e shumë ta kështu që, aj bari një dit i ka mashtru të gjithë. Ka thonë, ikni se ujku. Edhe gjithë i kanë marrë delet dhe i kanë vendosë brenda oborit të tyre dhe i kanë mbyllë dyert që me imbrojnë nga ujku, sepse ujku, si që dini, hanë delet. Mirë po pasta ju ka thonë, veç ju mashtrova, ha ha ha. Edhe të gjithë janë bo shumë nervoz me te. Pastaj pas një muaj, prapë qysh kanë qenë gjithë tu kujdes për delet, bari ju ka bërtit, ikni se ujku. Edhe gjithë prapë kanë ikë dhe i kanë vendosë delet, brenda oborëve dhe i kanë mbyllë dyert. Prap herën e dytë bari ju i ka mashtru. Ha ha ha, ju mashtrova ati, ju ka duk shumë interesant me i gënyu të tjerët dhe me i mashtru. Herën e tretë, kur bari ju vërtet e ka po një ujk, edhe ka bërtit, ikni se ujku, ikni se ujku, dhe ka ik vetë delet e ti kanë metë mrapa. Askush si kanë dihmu me i marë delet edhe ujku ja kanë grënd gjitha delet. Ku është mesazhi këtu? Herën e tretë, edhe pse e ka thonë të vërtetën, askush nuk i ka besu.
Apo e kuptoni mesazhin e prallës? Po. Hajde lojë klart. Po. Kur të gënjë një hesh, shumë herë, të një tjetërën herë që është realitet, nuk të besojnë njëri. Pikrisht, pra, ky është mesazhi. Në qoftë se ti vazhdon me gënjë dhe me mashtru, pastaj edhe kur ta thosh të vërtetën, askush nuk të beson më. Është prallë shkurt, po edhe gjyshërit e gjyshe tona e kanë tregu, kështu që janë prallat me mesazhe, ato që janë prallat më të mira. Pra, duhet me kuptu që nuk bën me i gënjë njerëzit, duhet me tregu gjithmonë të vërtetën, në mënyrë që me kriju besimin tek të tjerët. Besimi është një... shumë e rëndësi. A mundem një fjalë të urtë të fam? Po. Fjalët të vërteta, gjithë janë të mira. Bravo. Se a dish pse e fat kështu, se kur të rrash, gënjeshtra i ka këmbët e shkurta. Ashtu është. Gënjeshtra gjehet më një herë. Ashtu është, gjithmonë zbulohet kur gënjen dikush, kështu që është me rëndësi me thonë të vërtetën edhe kur është vështirë nga njëherë, është me rëndësi me qenë të sinqertë, edhe me ndërtu besim me njëri tjetëri. Unë e do është ta një kërkesë shumë për juve, na gjithë e dimë se sa shumë punë ka presidentja, sepse nëse na kemi me i bo vetëm detyrat e shtëpisë tunat, presidentja e ka detyrat e gjithë Kosovës, edhe ka shumë punë edhe na nuk dojmë ja marrë kohën ma shumë se që kemi premtuar, shumë shkurt, pa dosh me e shgënyu asnjonin, Buna dhe Murati e kanë dorën lartë, shumë shkurt Buna, lartë, a mundesh me ajo Bunës të lutë e mikrofonit, sepse presidenta ka shumë punë për të bërë, është knaqë shumë e juve, por ka ende angazhime tjera. Po Buna? Presidenta, me rajta shumë keqë. Po Loqë, ashtu është, të lumë të Buna. Kjo është mesazhi. Ka qenë dhe një prallë që shtë, po me lupa dhe me tigra e kena poshtë e re, edhe oneve që me rajt është si dikush me tregu një prallë, ama me një gjithë keqe që tregun, që ti dush me kuptu është se gënje shtrat, si te Pinokio që ka gënje një qenë herë i ka rritë munda, te gënje shtrat, vështë dush me akqyrsynin, edhe pri njeri ju të vretë pri synit, edhe pri gujës që sheko se kur gënjene ko pak... A ke pa që lëviz ka pak buza këto? Po... Edhe s'munë edhe të shqyqun sy kur jam të të gënjy. Po... Edhe unë jam mësu me një harmi vrejt njerëzit kur më gënjy. Edhe po, edhe pak i shkon guja... Pak i shkon guja si të qesh pak. Pak se menën që është qesharak që për të gënjene tani me një harë e vrinë. Edhe unë e shumë kom qef qështu me gjithë në jarë ose me dollë prapë në kanal. Edhe shumë të falenderoj që na ki leju për me ardhë në televizor këtë. Falenderit klube. Murat, falenderit, shumë knaci, kemi ndëgju edhe këshillat, edhe mesazhin tonë. Aja, kalon më të voglës të grupit mikrofonin, ta mbylli me Eden, edhe ta falendrojmë presidentin, se të ja kemi marrë kohën. Po, Eda. Unë e kuptuva pi prallës, e kuptuva se aji ka rejt dy herë, po tani herën e tretë i ka gënyu dy herë, po tani në herën e tretë nuk ka gënyu. Nuk ka gënyu. E pra, e dion se nuk dun me gënyu, se kur gënyen, tritë të una. Ti kresht? Unda. Sigur Pinokios. Faleminderit ti. Faleminderit gjithve, jeni të jashtë zakonshëm, jeni shumë të mirë. Edhe ne kemi kalu momente tepër të bukura me juve, faleminderit shumë që keni arë në presidencë. Edhe ju uroj festat e fund vitit, shpresoj që knaqeni shumë. Presidente, unë për fund nuk të doja një pratë, se të e ndëgjumë, po të doja një mesaj për gjithë qytetarët e Kosovës. Pa tjetër që në këto momente festive, shpresoj që gjithë qytetarët tonë, dhe në veçantimet të veçlit tonë, fëmijët tonë të dashur këtu në Kosovë, do të kalojnë momente të bukura, momente të hareshme, pranë familjës, pranë më të dashurve të tyre, me plot shëndet dhe shpresoj që do të krijojnë kujtime të reja të mira, dhe që na pret një vit shumë i mbar, shumë i mirë dhe shumë i suksesshëm për të gjithë ne. Faleminderit shumë presidente. Faleminderit juve që na ndaqët shumë. Faleminderit shumë fëmijë që keni qenë, a keni zbukuru edhe intervistën, por edhe ditën, edhe mua dhe presidentin, sepse me ndëgju fëmijë kaq
talent në fushat të ndryshme, për neve ke shumë knatësi, edhe një intervjist shumë e veçantë për mu ke kjo bashkë me juve, me masistu, edhe me realizu intervjistën më të këndshme në jetën dhe karjerën time, kështë që ju falenderoj gjithve, presidente, falenderit të dhe ju për kohen, të urej edhe për juve shëndet, dhe të keni vetë sa më të mbarë, edhe të keni kohë sa më shumë me familjen, se përsa më shajtës të cilit prind. Pa tjetër që po, falenderit shumë që ishit mysafir të ne në presidencë dhe ju urej gjithat mirat. Shumë knaci. Falenderit edhe juve mes të dashur të emisionit Familia Jonë, ne këtu po e mbyllim nga presidenca, ndërkohë në studion ton është Medina Surdulli nga shoqata e Down Syndrome Kosovës, e cila do t'a udhëheqë edhe një orë tjetër të programit Familia Jonë me shumë fëmijë të tjerë të cilët vinë për të vallëzuar, të kënduar dhe për të na zbukuruar ditën më festive të vitit 31 dhjetorin.